Hello, një sekond të rregullim pa kamerën. Mirë se vini në kanalin tim në YouTube. Unë jam Kristela, për gjithë që nuk më njihni. Unë kam bërë një pauzë shumë të madhe nga YouTube dhe ju kërkoj ndjesë për të gjithë ata që më kanë ndjekur, sado pak ndjekës, por që më pëlqejnë që të jenë pak e saktë, të jenë real ata që janë, nuk i du falco me filtra, ashtu siç nuk jam dhe unë. Edhe të gjithë ata që më njohin e dinë që gjëja ime e preferuar që e karakterizon veten time, personalitetin tim është spontaniteti, pra unë e them gjën si e mendoj, unë jam një Gemini dhe më pëlqen shumë që të jem binjaka për disa arsye, sepse jemi komunikativ, jemi spontan, e themi gjën ashtu siç e mendojmë, nuk kemi filtra, nuk kemi frikë ta shprehim mendimin ton. Dhe kjo më pëlqen dhe who cares nëse dikush nuk i pëlqen mendimi im se si unë e mendoj, sepse njerëzit e kanë frikë të vërtetën dhe mund të bëhesh shumë lehtë armik me dikon nëse ti thu të vërtetën dhe mua nuk më plas. Faleminderit. Atëherë pas një periudhe shumë të gjatë në kanalin tim në YouTube për shkak të shumë gjërave, kam qenë dhe ngarkuar me punë, ndoshta ka pas periudha që kam qenë edhe pa motivim, kam qenë edhe jo pjesërisht mirë nga ana emocionale, por patjetër që jemi shumë mirë. Atëherë si shihni, unë kam dalë spontane, pa lyrë, pa krefur, pa gjë, sepse jam vetvetja, qoftë edhe me këto pak shenjë që i kam pas edhe më të theksuara. Më kapi syri. Atëherë i kam pas të theksuara sepse kam vuajtur pak nga PCOS, nga pjesa kisteve, kam pasur edhe dhimbje shumë të tmerrshme. Por që qytetërisht fytyrën e kam pas gjithmonë historikisht shumë të pastër, po ka ngelur një dy shenja, po që nuk më intereson. E kam futur në karikim dhe am ulur këtu në tokë, te pjesa ime e preferuar, sepse këtu kam tapetin tim të jogës, të meditimit, të pilatesit, të çdo lloj gjëje. Do t'i prezantoj si çfarë kam bërë gjithë të kohë. Faleminderit shumë për suportin kushdo që më ka dhënë. Thash kam pak ndjekës, por ato pak ndjekës i kam shumë të mirë dhe më ka shkruar dhe në Instagram, më kanë suportuar dhe ju falenderoj shumë, edhe ndjes nëse kam bërë këtë pauzën time, por që tani do rikthehemi shumë më fuqishëm, shpresojmë dhe pa diskutim, dhe me një tematik shumë interesante, do vim ndryshe. Do prezantoj nga vetja ime gjërat që më pëlqejnë, gjërat që merren pa diskutim, ku doni juve të flas më shumë, do marrë u lodha shumë sepse këto kartat që kam janë harxuar nga memoria tashmë dhe më duhet që të blej një kartë të re. Dhe pse kam kërkuar, kam shkuar në Podgoricë, domethënë po nuk gjeta atje, po gjithsesi do ta blej një këtu. Sepse realisht do kam shumë energji të mirë për të filmuar, për të treguar nga vetja ime etj. Dhe do isha dhe kurioze nga ju, pa diskutim, të më jepni se ku jeni të interesuar, çfarë doni të dëgjoni më shumë nga unë etj. Unë ka 4 muaj që kam filluar pilatesin, bëj dhe yoga, kam bërë dhe trajnime të ndryshme dhe t'ju flas pak për veten time. Jam një orë dhe kam vazhduar të meditoj që para 6 viteve, dhe pse jo për ditë, jo sistematike, sepse normalisht kam pasur dhe gjëra të tjera dhe ndoshta dhe nuk kam qenë shumë konsistente në këtë pjesë, por jam njohur me pjesën e meditimit që para 6 viteve, me fushën e spiritualitetit. Dhe nëse doni të dini për mua, unë jam një spiritualiste dhe jam shumë e lumtur për këtë pjesë. Më pëlqen sepse ndihem vetvetja, kam pasur shumë benefite të mira dhe normalisht çdo lloj gjëje e përkthen se si do t'i vet, sepse spiritualizmi është një temë shumë e thellë pa diskutim. Nuk është se jam në fushën ekstreme e lidhur, jam në një fushë të moderuar mesatare, jam shumë kurioze sepse jam, siç thash, jam një Gemini. Edhe më pëlqen gjithmonë që të studioj, të lexoj, të mësoj më shumë, më pëlqen shumë të di nga këto mistika, më të rregjë dhe më ka të rregjur gjithmonë. Dhe jam futur në këtë rrugë, siç u thash. Këtu për shembull kam bërë altarin tim që kam bërë me tani për juve, unë para se të nisja videon ndeza një shërepel dhe është e preferuara ime
druri Palo Santos që e përdor gati për ditë, më falni për pastrimin tim personal, nëse kam një dhimbje koke, nëse nuk ndihem mirë, nëse më ka shtaruar energjinë, nëse kam ankth, nëse kam stres, pa diskutim është një ndër bimët e mia të preferuara. Por sot, për juve posaçërisht, unë do ndez shërbelen me livando, e kap Focus i besoj, këtë e kam bler në Podgoricë. E kam bler vetëm 4 euro dhe është shumë e mirë, sepse e ndeza sot për herë të parë. Unë do t'ju tregoj, do pastroj hapësirën time, do t'ju pastroj dhe juve nga ekrani, shpresoj që ta ndjeni energjinë e mirë, energjinë pozitive, shpresoj që t'jeni sa më mirë mendërisht, psikologjikisht, sepse ajo është një ndër gjërat më të rëndësishme dhe është baza. Nëse ne t'jeni mirë nga ana psikologjike, se normalisht nëse ne jemi mirë psikologjikisht e trajnojmë mendjen tonë që të mendoj pozitivisht, dhe pse është e vështirë, pa diskutim, sepse rastet e sotme shoh shumë njerëz që vuajnë ankthi, nga depresioni, nga problemi të shëndetit mendor, dhe është shumë e trisht, të them të vërtetën. Kam vuajtur dhe vetë nga kjo pjesë dhe kam shprehur. Jo këtu në YouTube, por normalisht kam pasur emisione kur kam folur për këtë pjesë. Është pjesë e vështirë, por siç them dhe kam një shprehje time që çdo gjë janë gjërat e vështira, por jo të pamundura. Dhe do të fiksohemi te kjo pjesë që të punojmë fort me veten tonë, dhe unë me thënë drejtën nuk bë një kohë relativisht e gjatë që po punoj me veten time, sepse dhe unë kam pasur periudha tranzicioni, transformimi me veten time që është e vështirë, po absolutisht është e bukur, sepse pas çdo lloj stuie del drita, ka dritë në fund të tunelit. Kjo është pak, por e sigurt, pa diskutim. Lexoj shumë libra në fushën e psikologjisë, që më pëlqen shumë. Kam diku te 7 vite që unë kam lexuar, jam trajnuar për pjesën psikologjike, përveç se jam fizioterapiste me licencë dhe trajnuar, jam një terapiste Reiki healing, nëse keni dëgjuar, por nëse s'keni dëgjuar, pa diskutim do njihemi më shumë bashkë, dhe kurdo që është interesuar, pa diskutim mund të vi që të gjej shërimin e tij. Moshën unë s'do të them, kush është kurioz të më pyesi dhe u them privat, pa diskutim. Edhe siç thash, kam një vit të plot që merrem shumë thellë me veten time për shkak të gjitha situatave të vështira që kam kaluar, por jam shumë e lumtur sepse çdo lloj situate e vështirë që më ka ardhur në jetën time, unë e kam marrë për mirë, nuk kam gjetur asnjëherë pse më erdhi mua, pse pikërisht mua, po gjithmonë e kam gjetur arsyen, sepse mendoj që pas çdo lloj situate që të vjen në jetën tënde, pa diskutime ka një arsye, asgjë nuk ndodh rastësisht, unë nuk besoj në rastësi, edhe jam e lumtur për çdo lloj gjë që jam marrë me veten time, kështu që ju sugjeroj çdo kujt që po kalon ndoshta një fazë të vështirë në jetën e vet, është i mërzitur, është i lënduar, është në ankth, është në depresion, merrni me veten tuaj. Vetja juaj është i pari person shumë i rëndësishëm para çdo kujdo. Është muza juaj, kështu që bëni çfarë doni, bëni çfarë ndjeni, mos harruani për çfarë thot tjetri. Mos keni komplekse, bëni jetën tuaj, shprehni mendimin tuaj të lirë, merruni me veten tuaj, sepse realisht vetja juaj ka shumë rëndësi dhe do isha shumë e lumtur që të kishte njerëz të shtoheshin shumë e më tepër njerëzit që ta kuptojnë që realisht ne jemi shumë të fuqishëm, kemi një forcë të paparë brenda vetes tonë, dhe të gjitha ato histori që po dëgjojmë që po shërohen sëmundje të pashërueshme vetëm me forcën tonë, janë realisht të vërteta, dhe kemi forcën që edhe ta ulim veten tonë, por edhe ta ringrim veten tonë. Jemi vetëm ne që kemi këtë forcë, askush tjetër. Nëse duam të japim fuqi dikujt tjetër mbi ne, prap vendosim ne dhe zgjedhim ne që t'i japim dikujt tjetër fuqinë, na lëndoj, të na vrasi, të na vjedhi etj etj. Pa diskutim që jeta në këto momente është shumë e vështirë, është bërë shumë e vështirë, sepse për mendimin tim dhe mendimin e realitetit, por për mendimin tim shoh njerëz shumë të paaft në çdo lloj posti të caktuar për shkak të disa diplomave që i kanë blerë me lek, kanë paguar etj për t'i marrë ato diploma, dhe në vetvete
është se realisht u lodha duke fshirë pafund nga memoria dhe siç po ju thosha, ka rënë ajo pjaca e njerëzve të ndershëm, e njerëzve që punojnë, e njerëzve të aftë, por keni parasysh që çdo gjë ndodh me kohën. Edhe çdo gjë është kalimtare dhe kjo pjesë, kjo fazë, nëse ndjeni të frustruar që s'po vlerësoheni maksimalisht, s'po merrni atë që meritoni të merrni, pa diskutim që do vi momenti të ta merrni dhe kjo pjesë e këtyre lloj kategorie njerëzve që bëjnë ç'është e mundur të arrijnë gjërat, por jo me sakrifica, por me gjëra të tjera, pa diskutim që do kaloj. Kështu që jeni të fortë, besoni në veten tuaj, gjërat realisht janë kalimtare, punoni me veten tuaj. Unë do t'ju tregoj disa nga teknika se ç'a bëj unë personalisht, që po punoj me veten time pa diskutim. Dhe unë kam pasur vështirësitë e mia dhe vazhdoj kam vështirësitë e mia dhe po i ndaj me ju dhe nuk kam tur pas frikë që ta them këtë gjë që kam pasur vështirësitë e mia, biles dua që ta nis ta ristartoj këtë kanalin tim në YouTube me këto lloj gjëra, pra pa filtra, pa diplomacira, gjëra reale, mos të flasim gjëra që jemi wow, jemi super të lumtur, po bëjmë një jetë luksi, a ku ta di unë, pa diskutim po bëjmë një jetë shumë të mirë, ja kemi mundsuar vetes time jetë shumë të mirë, një jetë të kënaqshme, një jetë që kemi shëndet, pa diskutim që e kemi trurin mirë, po punojmë me veten tonë, nuk po bëjmë një jetë luksi wow, sepse nuk kemi arritur në atë lloj faze, po sakrifikojmë, po punojmë me forcat tona, mundësitë tona dhe pa diskutim gjërat e mira na vijnë, do na vini edhe në tonë, po punuam, po patëm besim, po jemi të ndershëm, çdo lloj gjë e mirë do ju vinë në jetën tuaj, thjesht keni besim dhe durim. Kaq mjafton. Atëherë, unë do t'ju them disa nga gjërat që bëj kur jam e mërzitur, kur jam overwhelmed, kur jam e stresuar, etj, kur nuk ndjem mirë, kur ndjem që më ka ikur fuqia, ndjem negativisht, ndjem që më ka plon një ndjenjë ankthi, një ndjenjë mërzie etj. Po ndezin fillim shërebele dhe po tregoj se si e bëjmë pastrimin tim personal. Pse jo ta bëni dhe juve? Ndezim që të marrë tym mjaftueshëm, unë s'po që të marrë shumë tym, se normalisht po e bëj për t'ja u demonstruar juve. Atëherë kjo u fik. Tani ne do bëjmë 3 lëvizje rrethore, por ama jo lëvizje të jenë kështu, e ke parasysh, domethënë pa ndjer apo robotike. Do ta bëjmë me qëllimin specifik, se për çfarë dua ta bëj këtë pastrim unë? Për pastrim të negativitetit, të mendimeve negative, për qetësim të mendjes, do mund të vendosim në radhë parë qëllim vetes. Dhe e dyta është besimi, nëse një gjë bëhet pa besim, pa dashuri, nuk realizohet kurrë. Ose do realizohet, por do jetë diçka e pandjer. Kështu që bëjmë 3 lëvizje në mënyrë të tillë, të ndjera, me qëllimin personal se për çfarë do ta bëjmë. E bëjmë këtë lëvizje. Se bëjmë këtë pjesën që largojmë komplet energji negative, se kjo u fik sepse thash nuk e ndezën si duhet, ka pak tym, ka pak, e ndezin dhe pak, dhe pikërisht e nxjerrim jashtë trupit, dhe ndërkohë ne mund ta themi edhe me zë dhe me mendje, por të ndjerë. Pastaj unë bëj pjesën që pastroj komplet deri te plloma e dorës, sepse plloma e dorës, keni parasysh njerëz, është pjesa kryesore që merr energjinë, sepse në momentin që ne ta lë këtu shërbelen, takojmë dikë, nëse ne po fisim pllëmbën e personit që takojmë me pllëmbën tonë, marrin komplet energjinë e tij. Pra, merret të transfertohet energjia gjithmonë, tani kohët e fundit, nuk bukon në fakt që unë besoj shumë në energji dhe nuk është se besoj sepse është kot, por është e vërtet. Po gjithsesi ata që nuk janë në këtë fushë, i ftoj, mund të më ndjekin, por që nuk dua komente, ke parasysh secili ka zgjedh besimin e çdo lloj gjëje të vet personale, por unë gjithmonë kur takoj njerëz, i takoj mundësisht kështu që kemi si jeni. Ndoshta s'mund t'i takoj fare sepse s'ka pse të ma marrë për vendime, kupton, por nëse ti e takon kështu,
e jep pëllëmbën të plot, ti merr komplet energjinë e tij, lodhjen e tij, stresin e tij, e çdo lloj gjë. Por nuk ka rëndësi për ta bërë më të madhe nëse rastis, mund të bësh një lloj pastrimi, thash, për ata njerëz që janë të fokusuar shumë tek pjesa energjetike, unë për shembull dhe shumë të tjerë që janë, pa diskutim, unë nuk e takoj, por më rastisën e për shembull që ma dha dorë më shumë se që duhet, bëj pastrimin. Pra, bëhet komplet pastrimi siç thash këtu dhe bëhet dhe pjesa poshtë. Pjesa poshtë e trupit, domethënë kjo fiktymi, s'po e ndes prap, domethënë e mban edhe kështu, edhe këtu te pjesa e zemrës, sepse mban gjithë traumat tona, sikletet, mungesën e dashurisë, etj. Dhe tek pjesa e çakrës së syrit të tretë, në mënyra që dhe intuita jonë na zhvillohet, edhe ti më të qartë, ti më të qetë, e mbajmë pjesën këtu, dhe pastaj e lëmë këtë ndërkohë në ambient, ajo do bëj tymin e vet dhe ne vazhdojmë të shihim relaksin, të imagjinojmë sikur gjithë ajo barë, gjithë ajo pjesë e energjisë negative që kemi në trup po na largohet. Një nga gjërat tjetër që unë e praktikoj shumë dhe është shumë e bukur, ulem në natyrë në barë. Besoj se këtë e keni dëgjuar shpesh, kom kryq. Pa diskutim nuk është se ka një shkencë, rrim kom kryq. Dhe çfarë bëjmë? Fillimisht në radhë të parë unë tokëzoj këmbët. Mbaj këmbët, domethënë këmbët i kam në barë dhe marr atë energjinë e tokës. Por edhe kjo do koncentrim dhe qetësi totale që ti të lidhesh me vibracionet e tokës. Pllëmbët e duarve, më fal, dhe do t'i vendosim në tokë. Pra këtu zëre sikur do ishte pari. Dhe si do ta kuptojnë që unë po e shkarkoj energjinë time, po më merr natyra dhe po heq komplet energji negative, po lidhe me tokën. Mbajmë dy pllëmbët këtu, fokusohemi. Gjithmonë duhet të jetë puna e thellë me frymarrjen. Shoh shumë njerëz që bëjnë terapitë mia personale që pjesën e frymarrjes e kanë zero, domethënë ose marrin shumë dhe e shkruajnë prapë me undë ose e kanë skandal. Pra, kemi marrin frym. Duhet të mbajmë pa diskutim 3-4 sekonda dhe frymarrja duhet të jetë sikur ti po pastron çdo lloj sikleti, çdo lloj personi që ta çlirojmë sikur heqim gjithë barën që kemi në trup. Do lidhemi diku te 50 minuta që do jemi në tokë dhe vazhdojmë punohet me frymarrjen dhe në momentin që e kuptojmë që jemi lidhur me natyrën që apo na merr gjithë energjinë dhe e ndjejmë që jemi lidhur me energjinë e natyrës që po na merr energjinë e tokës, po na merr gjithë energjinë negative, duhet ndjejmë një lloj vibrimi, diçka, një pickim që kalon nga këtu që sikur po të kap diçka trupin, e kemi parasysh një lloj vale, frekuence, që ata që e kanë ndjerë e kuptojnë, domethënë diçka, një tip vibrimi le dhe aty direkt neve po fillojmë që të shterojmë, të nxjerrim komplet energji negative sepse jemi lidhur tashmë me tokën, jemi grounding me tokën. Dhe kjo do të vazhdojnë një lloj procesi është personale, domethënë diku te 15 minuta besoj që është e mjaftueshme dhe ti e shkarkon komplet stresin e ditës dhe do ta kuptosh që je më çlirët, je më chill, je më grounding, je më i qetë, nervat kanë rënë sepse ke shkarkuar komplet tensionin tënd. Mënyra dytë që bëj. Mënyra tretë është pjesa e pilatesit, pjesa e jogës, që janë të dyja pak a shumë njësoj. Në fakt ka qenë para joga dhe tani ka dalë pilatesi si trend. Por gjithsesi janë të dyja shumë të mira, bëj dhe palestër. Por secili gjen atë pjesën e vet ku ndihet më mirë. Atëherë po unë e kam mbushur komplet koleksionin tim. Të janë disa, domethënë janë pjesa e gëzëlyqeve, domethënë janë pafund, se nuk kam edhe ku t'i mbaj. Ose siç e shihni jam gati për të hapur një dyqan, por padyshim këto janë dashuritë e mia. Sepse këto më kanë ndihmuar komplet gjatë gjithë procesit tim, që i vendos varet se si ndihem. Domethënë kam rrosë kuarcin, po tregoj një 2-3 sepse po t'i tregoj të gjitha
Leqës po më lë bateria, por që janë pa fund. Patjetër do t'ja u tregoj në një video të ardhshme. Kjo për shembull shumë skuarc, është në cilësinë maksimale, është super e bukur. Nuk e di, ka fokus. Okej, është në versionin 10 mm dhe kjo më shërben për pjesën e dashurisë. Më rikujton gjithmonë dashuria fillon nga vetja. Nëse ne nuk duam veten, nuk respektojmë veten, pa diskutim mos prisni asnjë respekti as dashurie nga askush. Po nuk caktuat ju limitet e të tjera, pa diskutim mos prisni. Kjo është pastaj citrina në cilësi prap maksimale. Që i kam bërë me aksesor floriri. Ku e kam? Okej. Edhe kjo është për pjesën e bollokut, për pjesën e pozitivitetit, për pjesën e mundësive të reja, për pjesën e lekut, etj. Domethënë kam disa që pa diskutim do t'ju prezantoj dhe do t'ju tregoj edhe pjesën e tapetit tim të jobus. Kjo është ndër terapitë e mia, që është super relaksuese. Domethënë unë nuk është se e kam mësuar fix, por që i bie sipas si të më japi mua qetësi. Edhe këtë e kam bler, kam edhe Tibetan Bowl që e kam andej nëse do t'ja tregojmë në vërtimsi. Pa diskutim dëgjoj frekuenca të ndryshme për bllokimin e çakrave të ndryshme dhe këto janë disa nga gjërat që bëj unë. Kush është interesuar pa diskutim unë do flas më gjatë. Do t'rregoj se çfarë përdor, çfarë kristalesh marr në një ditë caktuar, në pasës si ndiem. Do t'ju tregoj rituale të ndryshme se si bëjmë pjesën e meditimit. Kështu që me pak fjalë kjo do jetë një video rikthimi, pak a shumë. Unë shpresoj që ju t'jeni sa më mirë, të bëheni sa më mirë dhe në vazhdim do flasim tema të caktuara. Shpresoj që ju të më jepni mendimin tuaj për çfarë do të flasim. Do flasim pa diskutim edhe për ankthin, se si ka ndodhur, si duhet ta kalojmë, si të qetësohemi, si të qetësojmë mendjen tonë, si të punojmë me veten tonë. Do flas, më falni, për çdo lloj fushe më gjatë pa diskutim. Edhe pse jo, thash, mund më jepni sugjerimet tuaja, por sot unë dua t'ju falenderoj. Kushdo patjetër që do më ndjeki, shpresoj të më bëni sa më shumë subscribe, më bëni like, të më jepni sugjerimet tuaj, do isha shumë. Do t'ju tregoj edhe një ndër më të preferuarat, sepse i kam gjitha të preferuar, nuk e di ma kap ndryqimi. Ky është Garden Quartz, lodoliti quajtur ndryshe dhe zëra se ka rritur një pyll brenda tij. Është shumë i bukur. Njerëz, shpresoj të jeni mirë. Pse jo të më bëni sa më shumë subscribe, unë do vi me tema personale të mia, tema që më kanë ndodhur, tema si kam kaluar, tema çfarë kam bërë, etj. Me tema realisht që na duan për pjesën e jetës sot që po kalojmë, që është bërë goxha edhe shpejt dhe e vështirë siç ju thash. Por shpresoj që të jeni sa më mirë, t'ju gjej sa më mirë edhe ju puth. Shpresoj që t'ju ketë pëlqyer kjo video, sadopak dhe pse nuk do jetë video shumë e gjatë, por do jetë një video, një restart i një kapitulli shumë të bukur që do të ndaj me juve. Ju puth edhe ruani veten tuaj, sepse ajo është magjia e vërtet. Dhe mbyllim me këndin tim